Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Zbuloni 7 ushqimet sekrete që rrisin kujtesën, përmirësojnë shpejtësinë e trurit dhe rikuperojnë memorje. Ashtu si nuk ka asnjë pilulë magjike që mund të eliminojë përkeqësimin që ndodh me kalimin e viteve në funksionet njohëse të trurit, në të njëjtën mënyrë nuk ka asnjë ushqim specifik që garanton se truri ynë do të ruajë formën e tij ndërsa plakemi. Nutricionistët vazhdimisht theksojnë se strategjia më e mirë është zhvillimi dhe ruajtja e një modeli të shëndetshëm të ushqyerjes, me shumë fruta, perime, bishtaja dhe drithra. Në të njëjtën kohë është e rëndësishme të marrim proteinat që ne nevojiten si nga ushqimet bimore, ashtu edhe nga peshqit për të zgjidhur edhe të konsumon yndyrna më të mira, të cilat i gjejmë ndër ushqimet si mëlçia, vaj, ulliri dhe të tjera. Sipas ulëntimit të Harvardit, ushqimet më të mira për shëndetin e trurit janë të njëjta ushqimet që mbrojnë shëndetin e zemrës dhe enëve të gjakut. Pra, duke i përfshirë në dietën tuaj në planin afatgjat, do të keni përfitime të shumta për shëndetin tonë. Këto janë përfitimet më të mira dhe vlerat e duhura të tyre. Sipas ekspertëve të Harvardit, këto janë ushqimet të cilat duhet t'i keni pjesë të pandarë të dietave tuaja për të përmirësuar shëndetin e trurit. Ju ftojmë të dëgjoni videon deri në fund për të patur edhe një ide më të qartë, sidomos edhe kur bëhet fjala për shëndetin dhe memorien tuaj të fortë edhe gjatë pleqërisë. Perimet me gjethe jeshile. Lakra jeshile, spinaqi, zarzavate dhe brokoli mund të ndihmojnë dhe janë arsyet e tyre të pasura me element ushqyes që lidhen me funksionet e mira të trurit, siç janë vitamina K, luteina, acidi folik dhe beta-karoten. Sipas ulëntimeve, perimet me gjethe jeshile vonojnë rënien e funksioneve njohëse dhe gjithashtu përmirësojnë performancën e tyre. Peshku i yndyrshëm. Peshqit e yndyrshëm janë të pasur me omega-3 dhe yndyra të mira, të cilat ndihmojnë në ruajtjen e niveleve të ulta të proteinës beta-amiloide në trup, një proteinë që mund të kontribuojë negativisht në shëndetin e trurit duke krijuar grumbull midis neuroneve dhe gjithashtu gjendet e njerëzit që vuajnë nga Alzheimeri dhe demenca. Peshku yndyror mund të shtohet në dietën tuaj si një ushqyes shumë i mirë i shëndetit të trurit. Manaferat. Flavonoidet, substanca natyrale që gjenden në bimë dhe përgjegjëse për ngjyrën e ndezur të manave, sipas ulëntimeve ndihmojnë gjithashtu në përmirësimin e kujtesës. Një studim tjetër në Universitetin Brigham Young në Harvard, në bashkëpunim me Spitalin e Grave, tregoi që gratë që konsumonin lueshtrydhe dhe boroni ca 2 ose më shumë herë në javë, vonuan shenja të rënies së kujtesës së tyre me 2.5 vite. Çaji dhe kafeja. Kafeina që gjendet në filxhan që mbajmë çdo mëngjes kur shkojmë në punë ose çaji ion i cili konsumojmë çdo ditë, na stimulon dhe na ndihmon të përqendrohemi vetëm her pas here dhe përkohësisht. Sipas një studimi të botuar në Journal of Nutrient, pjesëmarrësit që konsumonin më shumë kafeinë në jetën e tyre, pritshmëritë ishin edhe më të mira në testin e aftësive njohëse. Pra çaji dhe kafeina mund të nxjisë vigjilencën dhe aftësinë tuaj. Arrat. Arrat janë burime të shkëlqyera të proteinave, gjithashtu edhe të pasur me yndyra të mira, dhe një arre veçantë ndihmon shumë në përmirësimin e kujtesës. Një studim i UCLA me gjethet e tij e lidhi konsumin e tyre me rezultate më të mira në testet e aftësive njohëse dhe mendore. Arrat janë të larta me omega-3 dhe veçanërisht acidi alfa-lineolik që gjendet në këtë frut. Lidhet me përfitime të ndryshme për trupin, si mbajtja e presionit të ulët të gjakut dhe shëndeti i përgjithshëm i mirë i arterial. Diçka është e mirë për zemrën, gjithashtu është e mirë edhe për organizmin. Ndaj konsumi këtyre ushqimeve do të japë rezultate fantastike në shëndetin e kujtesës suaj. Çokolata. Prezenca e shtuar e kakaos në përmbajtjen e çokoladës, e cila është shumë e njohur për efektet e mëdha antioksiduese, i detyrohet në së shumti elementit flavonol, që ndihmon në përmirësimin e qarkullimit të gjakut në tru. Këtë element më shumë e gjeni te çokolada e zezë. Një tjetër produkt shumë i mirë për shëndetin janë edhe zarzavatet. Të gjitha llojet e tyre janë të pasur me vitaminën B6 dhe vitaminën B12. Zarzavatet janë shumë të rekomanduara si për moshat e reja ashtu edhe për të rriturit.
Ndaj konsumit tyre në mënyrë të rregullt, sigurisht që do t'i japë rezultate fantastike në mbrojtjen e shëndetit tuaj të kujtesës edhe me kalimin e viteve. Vezët. Sa më shumë avancon mosha, aq më shumë truri, si kur edhe i gjithë trupi fillon të pësojë një farë atrofizimi senil, që lidhet me moshën. Por, nëse shumë nga ne kujdesemi që këtë gjë ta shtyjmë sa më shumë kur bëhet fjala për trupin, pak kujtojnë se kjo gjë duhet bërë edhe me trurin. Vezët, për shkak të përmbajtjes së lartë të vitaminës B12 dhe lektinës, ndihmon shumë në kufizimin e këtij atrofizimi. Gjithashtu edhe kolina, e cila është një përbërje e kolesterolit, luan një rol të rëndësishëm në përmirësimin e kujtesës. Ndaj konsumi 1 ose 2 vezëve në ditë sigurisht që do të ndihmojë shumë në këtë drejtim, më tepër do të ishte jo e rekomandueshme. Drithrat. Në këtë kategori të ushqimeve përfaqësuesi me në zë është gruri, misri dhe orizi. Këto produkte përveç se janë të këshillueshme në recetat të dedikuara, janë pa aq të mira edhe në drejtimin e shëndetit të trurit. Efekti pozitiv i këtyre ushqimeve detyrohet përmbajtjes së shtuar të acidit folik, vitaminës B6, tiaminës, të cilat nga natyre ndihmojnë në përmirësimin e furnizimit të trurit në gjak. Sa më në moshë t'jeni, aq më shumë të rekomanduara janë në këto ushqime për t'u përfshirë vazhdimisht në dietën tuaj. Ushqimet luajnë një rol të mirë në parandalimin e komplikacioneve njohëse, por mund të fuqizojnë gjithashtu më shumë shëndetin tuaj të trurit, ndaj edhe ekspertët i cilësojnë ato si një nga zgjidhjet më të mira për të shtuar në dietën tuaj. Nëse ndonjëherë ju ka ndodhur që të harroni ku i keni lënë çelësat ose nuk mund të mësoni më shumë fjali të reja ose të mbani mend gjëra të reja, ndoshta është koha të ushqeni trurin në një mënyrë më të veçantë, me ushqime dhe pije të cilat do të ndikojnë në përmirësimin e kujtesës suaj sipas thelbit të saj. Këto janë produktet më të mira për t'u përfshirë vazhdimisht në dietën tuaj, të cilat do t'japin rezultate fantastike në fuqizimin e trurit dhe në parandalimin e komplikacioneve të tij. Kafeja. Përveç se konsumi i kafes ka kaluar në traditë për të cilën nuk mundemi ta evitojmë, kjo pije e shijshme është një antioksidant i përkryer, dhe kafeina si përbërës kryesor i saj mund të përmirësojë vigjilencën. Një filxhan me 2 ose 3 maksimumi kafe në ditë mund të zvogëlojë rrezikun e Alzheimerit, diabetit dhe sëmundjeve në zemër, citon Healthy Side. Lëngu nga panxari gjithashtu do t'japë rezultate fantastike kur bëhet fjala edhe për shëndetin e trurit. Lëngu i kuq i panxarit i kësaj rrënje është shumë ushqyes. Një gotë me lëng panxari në ditë mban shëndetin e sistemit kardiovaskular dhe përmirëson qarkullimin. Panxari në mënyrë drastike mund të zvogëlojë gjithashtu tensionin e lartë të gjakut, si dhe të zmallojë qarkullimin e gjakut në tru. Qarkullimi i mirë i gjakut do të thotë edhe funksione më të mira dhe njohëse, sidomos edhe një kujtesë më të fortë. Çaji. Të gjithë ata të cilët nuk e preferojnë kafen, te çaji mund të kërkojnë në pijen e tyre për kujtesën më të mirë. Është vërtetuar se teina, e cila gjendet të çaji i zi, i gjelbër ose e bardha, e stimulon trurin në atë mënyrë që zmadhon aftësinë për të mbajtur më shumë mend, të forcojë koncentrimin, motivimin dhe durimin. Edhe lëngu i mollës mund t'japë efekte pozitive. Mollët janë të njohura si fruta të shëndetshëm, por është vërtetuar se ndihmojnë edhe në përmirësimin më të mirë të trurit. Lëngu i mollës zmadhon prodhimin e neurotransmetuesve themelor në tru, që rezulton në memorie më të mirë. Kombinimi i këtyre ushqimeve në dietën e rregullt në ushqimet tuaja të përditshme sigurisht që do të luajë një rol të mirë në performancën e kujtesës, por nëse vuani nga komplikacione të rënda, drejtohuni tek mjeku për një zgjidhje më të mirë. Boronicat. Ky frut i pyllit është një nga ushqimet më të mira të trurit. Konsumi i boronicave ul rrezikun e Alzheimerit me 53%. Sipas studimeve, të gjitha frutat e pyllit janë të mira për shëndetin, por boronicat janë më të pasur me flavonoide. Flavonoidet janë antioksidantë që mbrojnë trurin nga stresi oksidues dhe për më tepër forcojnë mjetet e komunikimit të qelizave të trurit. E verdha e vezës dhe vaji i ullirit gjithashtu janë të mira për shëndetin e trurit. Shkencëtarët konfirmojnë se vaji i ullirit ekstra i pastër mbron aftësinë e kujtesës, dhe konsumi i tij është një plus i shtuar për shëndetin e trurit. Vëmendje. Ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.